Kanë dalë detaje të reja në lidhje me grabitjen e Rinasit. Në bazë të informacioneve, policia ka drejtuar dyshime tek dy persona për të cilët po kryen verifikime. Një prej tyre është i shpolic me inicialet MH, por ende nuk është bërë shpallja në kërkim e tyre. Detaje të reja kanë dalë në dritë në lidhje me vjedhjen e ndodhur dy ditë më parë në Rinas. Nga avioni u morën 15 tas nga tre panga të nivelit të dytë. Në makinën furgon me mbishkrimin e hetimit tatimor, policia ka gjetur shumë shenja gishtërinjsh dhe gjurmë biologjike të vlefshme për hetimin. Në bazë të informacioneve, policia ka orientuar dyshime drejt dy personave për të cilën po kryen verifikime. Një prej tyre është i shpolic në komisariatin në Tiranë, inicialet MH, por ende nuk është bërë shpallja e tyre në kërkim policor. Kur grupi i grabitësve ka ndërmarrë automjetin dhe po bënd transportin e parave, zjarë ndaj policisë ka hapur vetëm Murataj, i cili qëndronte në prapavi për të mbuluar antarët e tjerë të grupit me zjarë derisa të transportoheshin parat. Makina e djegur në pathore u përdor si karren për të shpërqendruar policinë. Ishte karakteristika dhe tipsi ajo me të cilën u larguan autorët nga vendi ku përplasën me armë policinë, por nuk u përdor ditën e ngjarjes nga autorët. Makina qëndronte prej 5 ditësh e parkuar në zonën ku u gjetë shkrumbuar. Pas grabitjes ajo u dojë nga një person i veshur me të zeza, i pamaskuar që u largua nga vendngjarja me një biçikletë. Policia po punon për identifikimin e tij. Makina që dyshohet se u përdor nga grabitësit për t'u larguar bashkë me parat, u gjet në një prej tuneleve të Tapizës, e brenda saj u gjetën armë dhe municione.